16 vite i duhet të presë një qytetari për të marrë zgjidhje në Gjykatën e Apelit të Tiranës. Shkak për këtë situatë është bërë mungesa e gjyqtarëve si pasojë e shkarkimit nga vetingu, por edhe stoku i çështjeve të mbartura ndër vite. Ky problem ka dalë nga raporti i Këshillit të Lartë Gjyqësor bërë në fund të vitit 2021, ku në apelin e kryeqytetit stoku arrin në 17.000 dosje. Por situata është rënduar më shumë deri në fund të muajit prill, ku sipas të dhënave zyrtare nga kjo gjykatë stoku ka arritur rreth 20.000 çështje. Aktualisht në apelin e Tiranës ushtrojnë detyrën 8 gjyqtarë nga 31 që duhet të ketë në organik. Por situata mund të përkeqësohet pasi 3 prej gjyqtarëve janë të ankimuar në apelin e vetingut dhe mund të shkarkohen. Në të gjitha gjykatat e apelit në vend, totali i dosjeve të prapambetura arrin në 29.000. E njëjta situatë është dhe në apelin administrativ të Tiranës, i cili mbulon të gjithë territorin e vendit. Për të marrë një vendim, një qytetari do t'i duhet të priste 21 vite, duke qënë se stoku ka arritur në 18.500 dosje. Apeli administrativ gjatë vitit 2021 ka funksionuar me 5 gjyqtar nga 13 që duhet të ketë. Gjykatat e apeleve janë të rëndësishme për sistemin pasi japin vendim të formës së prerë, i cili është i detyrueshëm për palët e përfshira në proces.